Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takoheni me mua mësuesëm Lora. Sot së bashku do zhvillojmë një njësi mësimore nga lënda gjuha shqipe. Do të mësojmë njësin mësimore gjarpri i shtëpisë. Së bashku do të lexojmë sakt dhe pa gabime, duke respektuar shenjat e piksimit, do të analizojmë dhe do të përgjigjeni pyetjeve lidhur me përmbajtjen e tekstit, si dhe do të gjejmë kuptimin e fjalëve të panjohura. Prandaj, ju ftoj që të merrni pranë vetes librin gjuha shqipe për klasën e 5 dhe ta përgatitni faqe 76, fletorën dhe lapsin. A mund më tregoni se çfarë dini për fjalën besytnia? Pra, çfarë është besytnia? Besytnia, pra, është besimi i kotë. Është besimi se disa shenja parathojnë të ardhmen. Është paragjykim se disa gjëra sjellin mbarësi. Ose është paragjykim se disa gjëra sjellin fatkeqësi. Disa nga besytnit mund të jenë qyqja në dritare, numri 13, dita e martë, macja e zezë, si dhe gjarpri i shtëpisë. A mund të më tregoni se çfarë shihni në fotografinë e parë? Pra, në fotografinë e parë, shohim një gjarpër i cili ndodhet në abort të shtëpisë. Në fotografinë e dytë, shohim një gjarpër i cili duket se është brenda në shtëpi. Çka mendoni ju? A është gjarpri i rrezikshëm? Besoj që përgjigja juaj është se sigurisht që gjarpri është i rrezikshëm. Pasi që dihet se gjarpri gjatë kafshimit të tij lëshon helmin, i cili mund të jetë vdekjeprurës për njeriu. Ka shumë lloje të gjarprimve, të cilët mund të jenë helmues dhe jo helmues, por shumica prej tyre paraqesin rrezik për jetën e njeriu. Shohim titullin Gjarpri i shtëpisë. A mund më tregoni se çfarë mendoni? Përse bëhet fjalë në këtë tekst? Sigurisht që pas leximit që do ta bëj unë, ju do ta kuptoni mirë se çfarë është gjarpri i shtëpisë. Në vazhdim, ju ftoj që të merrni lapsin afër vetes dhe gjatë leximit që do t'ua bëj unë, ju mund t'i nënvizoni fjalët e panjohura të cilave nuk ja dini kuptimin, të cilat më pas do t'i sqarojmë së bashku. Pra, ju ftoj që ta hapni librin dhe unë do t'ua lexoj tekstin duke ndarë në pjesë e pas çdo pjese do t'ju shtroj pyetje lidhur me pjesën e lexuar, pra. Prandaj ju ftoj që të më ndjekni me vëmendje gjatë leximit. Besoj që jeni gati. Fillon. Gjarpri i shtëpisë. Nëna klithi. Mua që po i shkoja bisht pas, nuk më doli as zëri nga frika. Gjyshja hyri me nxitim në dhomën tonë. Ajo sikur u qetësua nga ajo që pa në shtrat. Dil për jashta, i tha nënës. Jepi djalit tuj që ti kaloj frika. Nëna më dha ujë, piu edhe vetë. Gjyshja mbeti të merrej vetëm me gjarprin. Nuk ka më trime se gjyshja, mendoja. Pe prishur fare të rezin, kjo mbrez, mund të fitoj nga zëri saj. Zurit i fliste gjarprit. Fjalet e saj ishin të qeta, të ëmbla, plot kujdes e përgdheli. E lustit të mos na bënte keq,
të largohin nga shtrati ynë dhe të strukejnë në vrimën e vetë. Her pas here e vidhja me bishtë të syrit se që bënd të gjyshja, e si ja dë gjante të fjallët gjarëpre. U i vërtet më kishte qetsuar pak, dhe nuk mund të besoja as syve, as veshëve të mi. Gjarëpre, si kur i thoshtë të gjyshes, donë se më pëlqen të prehem në këtë shtratë të pastër, që kundërmon e rësane të re, po iki, po ta bëjt qefin, pasi qenë ke plak, a që mirë dhe trime. Zvriti nga shtrati, e trupoj dhomën, dhe u fut pak me përtes në një vrim të murit në skaj dyshemes. Do të vazhdojmë me pyetje. Çfarë bëri nëna e djalit dhe pse? Pra, nëna e djalit apo nusja e shtëpis, plithi nga frika. Po djali, si reagoj? Djali shkonte pas nënës së tij, po nuk i doli as zëri nga frika që kishte. Kush hyri në dhomë me nxitin? Pra, gjysha hyri me nxitim në dhomë, por duke i sikur u qetësua nga ajo që pa në shtratë. Çfarë këshilloi gjyshja nënën e djalit? Ajo e këshilloi që të dinin për jashta nga dhoma dhe t'i jepte ujë djalit, që t'i kaloi frika. Si veproi gjyshja kur e pa gjarprin? Pra, çfarë bëri gjyshja? Gjyshja zurit i fliste gjarprit. Fjalët e saj ishin të qeta e të ëmbla, me plot kujdes se për gdhejli. E lusë që të mos u bënd të keqë, të largohin nga shtrati i tyre dhe të strukejnë në vrimën e vetë. Po, djaloshi, çfarë mendonte? Djali ishte qetësuar pak dhe mendonte e i dukej, si kur gjarpri po i thot gjyshes, se ndonë se më pëlqen ky shtrat i pastër e që kundërmon e rësane të re, po iki, po ta bëjt qefin pasi qenë ke plake mirë e trime. A mund ta gjeni se kur shkoj gjarpri? Pra, gjarpri zbritin nga shtrati, e trupoj dhomën dhe u fut në një vrim të murit në skaj të dyshemes. Do të vazhdojmë me leximin e pjesës tjetër. Pse nuk thire dikë nga burrat që ta mbyste? Po thuaj e qërtoj nëna. Si të flem tash në këtë dhomë, kur e dim se na atë vrim është strukur një gjarpër aq i madh? Gjyshja e shikoi nënën, më tepër me keqardhje dhe me habi, si të ishte e vogël fare, se sa me hidërim. Si të mbytet më gjarpri shtëpis? Je në vete? Ai është troja jonë. Nëna u skuq dhe uli kokën. Ishte turp të flisje rënd për të, apo të mos e njihje gjarprin e shtëpis. Si të mos kishte ndodhur gjë fare, gjyshja u ul në stolin e saj pranë vatrës, e futi në shok furkën tërë zbukurime, i dha hov bishtit gati të mbushur plot dhe vazhdoj t'i fliste nënës, duke i mbajtur syt në fundin e shtëllungës së leshit pre nga dil të peri. Si nuk e dit ke moj, se gjarpri shtëpis nuk të kafshon, ku më je rritur ti që nuk e ke mësuar? E di, u përgjith nëna e turpëruar. Ama sa vlen kjo kur rëqethem sa po të kujtoj gjarprin? Lëre më edhe ta shon në shtratin tim. Ta di se e kam në dhom, se mund të më futet në një organ, në gjithë të fëmijëve. Edhe në u fut, nuk u bën gjë. Fliste gjyshja me siguri të plot. E kam gjetur gjarprin unë dhe në një organ, edhe në djep të burrit tëndë, kur ka qenë foshtë. I kam folur dhe ai më ka dëgjuar.
është futur në vrimën e vetë. Mbaje mend, se je e reti. Gjarpri është roje e robërve të shtëpisë. Kur ne i flem, a i kalon bi trupa tanë që të në mbroj. Ku ka gjarpër, nuk ka të keqe. E si në mbron gjyshe? Pyeta, pasi nuk më bindën fjalët e saj. Si? U zungosht ajo. Këtë nuk e di as unë. Gjarpri është fshehtësi e madhe. Ai ashtu na duket, por vetëm Zoti e di se që fshihet në lëkurën e ti. Dhe sa është? Sa fuqi ka? Gjarpri mund të jetë edhe njeri. Ta kam treguar atë prallën për djalin gjarpër që martohet me qikën e mbretit? Po, gjyshe. Vazhdojmë me pyetjet. Çfarë i tha nëna e djalit gjyshes? Nëna e djalit i tha gjyshes, se është dashur që të thëriste dikë nga burrat për ta mbytur gjarprin, sepse kishte frikë që të flinte në atë zonë ku ishte strukur gjarpri i madh në vrim të murit. Po gjyshja, si reagoj? Gjyshja i tha nënës së djalit se nuk duhet të mbytet gjarpri i shtëpisë, sepse a ishte roja e tyre. Si u ndije nëna e djalit pas këtyre fjalëve të gjyshes? Pra, ajo u skuq dhe uli kokën. Ishte turp të flisje rënd për të, apo të mos e njihje gjarpin e shtëpisë. Nëna e djalit ndihej e pasigurt nga prania e gjarprit në dhomën e gjumit. Vazhdojmë me leximin e pjesës tjetër. Edhe ata kanë menduar se ajo është martuar me gjarpër, po që djalosh i bukur ka qenë ai. Gishtat e gjatë të gjyshes e nduknin dhe e ngjishnin në leshin me shpejtësi të pabesueshme. Boshti sillej e sillej atë shpejt, sa gërshaku nuk shihej fare. Gjyshja e ndërpriste pak zhrëfimin, sa për t'i pështyr gishtat, kurse unë tretesha sa kaq në përftyrime të botës mahnitëse e plot befasi të përrallës për djaloshin gjarpër. Dhe nuk ishte si të mos më shkon të mendja se ndoshta pikrisht ai gjarpër, që pak më par ishte fshehur në vrimën e vetë, ishte një djalosh i bukur të cilit do të shkonin pas të gjitha vajzat e murrizajës, po të mund të nxirje prej lëkurës së ti. Si e ndinte vetën ai djalosh në atë vrim? Mërzite vetën? Kishte prindër vëllezër motra shok? Kishte shtëpi tjetër posë sonës? Dirte ndonjëherë me fytyrën e ti të vërtet në përfshat? Kishte nusit të bukur si ajo vajza e mbretit të prallës? Ku ronte ajo? Prandaj nuk bën asesi të mbytet gjarë pri shtëpis. Vazhdoj gjyshja gati si të fliste me vetë veten, sepse do të ndodhë do mos donë do një keqe e mabe. E po bëre dhe e vrave gjarprin tëndë, thonë se se cili njeri e ka gjarprin e vetë, do të vdesësh në vend. Nëna dëgjonte në heshtje, her pas here tumë të kokën, dhe sepse fytyra i bëhej lulëkuqe. Më dukej se donte të thoshte. E di, por nuk kam që të bëj, kam frikë. Ndoshta, përfytyronte ndonjë ngjarje tragjike. Babai të mbyste gjarprin e shtëpisë, ai qëllonte gjarprin e tij, prandaj vdiste. E ndjeja se si skuqesha edhe vetë, derisa po i merja me mend këto pamje. Gjyshja vazhdoi të fliste. Nëna gjeti një arsye dhe doli për jashtë. Kurse mua më kujtoheshin pralla e rrëfime të ndryshme për gjarprinj e për bolla. Ishte rënqethës, sidomos rrëfimi,
për një boll të gjatë, sa një litar, me flok të kuqe, si një vajz, e cila i mbyste njerëzit që hynin në livadin ku rronte ajo. Vazhdojmë me pyetje. Si e paraqiste gjyshja gjarprin e shtëpisë? Pra, si pas fjalëve të gjyshes, gjarpri i shtëpisë është rroj e robërve të shtëpisë dhe i mbron ata. Çfar i tregoj gjyshja djalit? Gjyshja i tregoj djalit për rallën, për djalin gjarpër që martohet me qikën e mbretit. Çfar i shkon të ndërmend djalit gjersa po dëgjon të prallën? Po ju a mund të imaginoni djaloshin gjarpër? Pra djali imaginon të të ngjarjen që ja tregon të gjyshja, që besoj që edhe ju po shtroni pyetjet e njëjta si të djaloshit, lidhur me fatin e djalit gjarpër. Cila ishte porosia e gjyshes? Gjyshja pra porosiste se asesi nuk mbyte gjarpri shtëpis, se po e vrave gjarprin tën, do të vdesësh në vend. Çfarë mendimi keni për gjyshen? Është trime? Është e mirë? U beson besnive? Pra, gjyshja ishte trime dhe e mirë, por edhe u besonte bestytnive. Vazhdojmë me lexim të pjesës së fundit. Më bëhej se ndjeja se si mashtrëngonte trupin ajo bollë gjigante dhe se si e fuste kokën e saj nën shetullën time, të ma shponte trupin dhe të ma hante zemrën. Dora më shkonte vetë vetiu, së pari nën shqetull, pastaj mbi zemër. Zemra ishte aty dhe rrihte pak më shpejt se zakonisht, duke treguar kështu jo vetëm se ishte aty në vendin e vetë, shëndoshe mirë, por edhe shqetësimin tim. Autori Arif Demolli. Vazhdojmë me pyetjet. Çfarë mendon të djali pas dëgjimit të fjalëve të gjyshes? Pra, djali para mendon të pamje që ja përshkuan të gjyshja, por ishte edhe i shqetësuar. Si mund të vazhdoj kjo ngjarje ndryshe? Mendoni dhe përgjigjeni ashtu si ju e imaginoni. Cili mund tjetë përfundimi tjetër? Pra, ju mund të paramendoni një përfundim tjetër të kësaj ngjarjeje. Cili ishte autori këtij teksti? Autori këtij teksti ishte pra Arif Demolli. Do të vazhdojmë me fjalët e panjohura, të cilat besoj që i keni nënvizuar gjatë leximit. Patëm shprish të rezin. Prish të rezin e ka kuptimin shqetësohe. Mbrez, mbresa. Përshtypje. Fitohej, pra fjala fitohej, këto e ka kuptimin dukej. Strukem, prap në këtë rast, e ka kuptimin futem. Prehem, apo pushoj, kundërmoj, apo lëshoj erë, sanë, është bari i thot, shtëllung, shtëllunga, është tu fleshi pambuku e tjerë. Detyrë për punë të pavarur.
ju mund të përgjigjeni me shkrim pyetjeve, faqe 79. Nxënës të dashur, ju faleminderit për vëmendje. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.